אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמת אללה וברכתו. מיר סת אקוה מתדאשו שיקווס. Sot me lejet Zotit do të vazhdojmë me dy pika. E para sajna është vokali i gjatë A. Vokali i gjatë A. Para se të shkojmë të vokali gjatë A, do të bëjmë një përsëritje të shkurt. Kemi përmend dy vokale të gjata para vokalit të gjatë A. Ju kujtohet cili ka qenë i pari? Vokali i gjatë? U. U, shumë bukur. Vokali i gjatë U formohej prej kuj? Prej shkronjës U. Bukur shumë. Dhe dyta cila ka qenë? Vokali i gjatë? I. I e cila formohej prej? Shkronjësia. J. Bukur shumë. Ndërsa sot do të përmendim vokalin e gjatë A. Ka që janë? Tri, do më thonë, vokalet të gjata. Vokali i gjatë A formohet prej tri shkronjave. Në një mund të formohet prej shkronjës U. Si kurse vokali i gjatë U. Po e zëmë, kemi fetha, para, dhe pasajna në vje vavi i pa vokalizuar. Shqyqeni. Nëse ka dame, bëhet U e gjatë. Ndërsa nëse ka fetha, bëhet A e gjatë. Po e zëmë, A në këtë rast. E dyta, vokali i gjatë A formohet prej jës, e cila po ashtu e formojke edhe vokalin e gjatë i. I bukur shumë. Ndërsa, na vije poezën në këtë rast, lexohet A. Nëse vije viza poshtë elifit, bëhet I. Ndërsa nëse vije viza lartë si për elifit, bëhet A. Edhe treta, vokali i gjatë A formohet prej elifit. Pazëm, shkronja për para, po marëm shkronjën B. Ka pas fetha, plus elifi e barabart me B. Jemi të qartë? A, A, A. E kemi të kjonë? Vokali gjatë A, prej sa shkronjave formohet? Prej tri shkronjave. Cila që në ato? Shkronja. Shkronja. Jë. Edhe? Shkronja. Edhe elifi. Wowi, jë dhe elifi. Bukur shumë. Edhe njerë, mos të pështjelim me i thonë kësojna U, për arsye se ka para fetha. Shkojme disa ushtrime. B. Plus. Wow, e barabart, ba, b, plus, j, e barabart, ba, sërish, b, si që përmenëm këtu, plus, elif, e barabart, ba, në të shqiptuar, është plotësisht njëjtë, por, edhe një diçka tjetër e shkakton vokalin e gjatë A. Edhe një shenjë, një sikur presje, por se nuk është presje sikur dammeja kështu. Kjo, çfarë ka qenë kjo? U, shkurt. Ndërsa nëse na vije elifi, ose ndonjë shkon, me një sikur presje të drejt, kjo bëhet
A e gjatë. Më kuptoni? A e gjatë. Dhe zakonisht kjo shenja sipri na vije përmi vav apo përmi ja, do më thonë, edhe në disa rastet e tjera e kryen atë A. Ose, si lexohet kjo? Ba. Ba. Ose, si lexohet kjo? Ba. A? Ba. Ba. Do më thonë, edhe kjo ba, edhe kjo ba, edhe kjo ba, edhe kjo ba, edhe kjo ba. Jemi të kjartë? Në regull. Marim një shkojnë tjetër. Elifi si bëhet? A. Ndërsa nëse vazhden, kësisoj e me dam e bën u. Kjo A sa dy tone muzikore, ose sa dy takte, ndërsa kjo vetëm një takt. Më dhënë A-ja është shkron ose vokal ose zanore e gjatë, me që ujtashtu. Mirë, në regull, po përmendim edhe një gjë. Vokali i gjatë A shqiptohet në dy forma. Shqiptohet në dy forma. Forma e parë shqiptohet, mund të themi, leht. Mi shkronja të lehta, kur është A-ja, përmbi shkronja të lehta, shqiptohet mes S edhe A-s, por më shumë nga A. Po e zëmë, ba, nuk thujna, bo, sepse është shkron e leht. Nuk thujmë, to, do, jenë shkronja të lehta. Por themi, ba, ta, da, dha, e tjera. Dhe shqiptohet në nbë, plotësisht e mbyllur, mbi shkronja të rënda. E na deri më tani kemi mësu vetëm një shkronje të rëndë. E cila është ta shkronja rëndë? Shkronja rë. Nuk bëjmë tash era, sigur se këtu të lehtan, por themi ro, mbyllur plotësisht. Jemi të qartë këtu? Ro, së themi era, ashtu që është nuk themi bo, to, tho, e të jë, dhe mëndon shkronjat e tjera që e në të leta, duhet shqiptuar në mes es edhe as, por më shumë nga oja, por jo o e rëndë. Ndërsa shkronjat e rënda, shqiptuar në plotësisht mbyllur ro e tjera të cilat do t'i mësojmë me ko. E kemi të kjarë dhe këtu? Shumë bukur. Dhe gjeni mirë, edhe një gjë, mos në ikë. Që kjo është shenja nalt shkronjes, që bëjke A. Po të në vije posht, yes. Po zonë, kjo është A. Kështu mu i mi thonë A. Por nëse në vije posht shkronjes, kjo bëhet I e gjatë. Më kuptoni? Kjo shenja. Si për shkronjes është A, poshtë shkronjes është I. Edhe njerë, si për shkronjes është A, ndërsa poshtë shkronjes është I. Po e zëmë. Bi. Nuk i thu ba, sepse është për funi shkronjes. Me pasjen, si për shkronjes do t'ishte A, po, ose ba. Është dosend e kjo ardhë në lidhje me shkronën A të gjatë, ose me zanonën e gjatë, se kjo nuk është shkronën vete, mirë po, është sigur njësi mësimuar që na letësën të ledzuarit e Koranit. Vokali gjatë A formoj prej tri shkronjave, vavit, jës, apo elifit, dhe më thonë, ose njona prej ty nëvdo të jetë, jo trijat, se më ardhë të trijat atërë, e hasim probleme dhe më vështirësi, do më thonë, po një nësi të vjen e kryin punën, do më thonë, a, kësisoje. Më pastaj përmendëm se mund të na vije një viz. Bukur shumë, e pomë se si vokali i gjatë a ndikohet prej katër, me qëjtë ashtu indikatorësh. Tri shkronja që ishin vavi, shkronja jë edhe elifi, dhe një shenje e cila vendose gjithherë,
si për shkronjave. Domthon si për shkronjave dhe bëhet a, ndërsa në rastet kur vendosej poshtë shkronjave bëhej i. Ne po marrim edhe disa shembuj se si bëhet vokali i gjatë a në formë në shkronjat e tjera. Po e zëm shkronjen t. T plus wall e barabart ta, është ta? Por kjo mund të jetë edhe në këtë formë. Po e zëm ta, dëgjone, shqyqen e mirë, ta. Ndërsa nëse na vije në këtë formë, tu. Tu, a ka dalim mes tu edhe ta? Gjithë se si ka dalim, sepse këtu është damme, ndërsa këtu është shenja që muna me thonë gjysëm e lef e cila po ashtu e lu në rolin e elifit të plot për ta shëndruar shkronjën në A të gjatë. T plus ja e barabart ta ose mund të jetë ta, edhe kësisoj mund të jetë. Ndërsa, nëse bëhet, a ka dalim mes kësoj, dhe kësoj gjithë se si ka dalim. Sepse këtu vendoset shenja lartë, e që e bën të jetë, ta, ndërsa këtu vendoset shenja poshtë, e që e bën të jetë, ti, këtu, tu, këtu, ti. Të, T plus elif e barabart me ta. Të trija këto raste lexohen ta gjatë. Jemi të qartë? Bukur shumë. E pom deri këtu se si bëhej vokali gjatë A në shkronjat e lehta. Ne kemi mësu vetëm një shkronje të rëndë. A e shofim se si na vije vokali gjatë, a në shkronjet e rënda dhe si duhet shqiptuar atë? Po. Shkronja ara plus uavin mund të ketë e barabart. Ara mund të jetë kështu. Ose ra. Por mund të jetë ru, aja është tjetër, mua betë. Aja është ka e bënd të jetë, ose të dalot nga uja është, dhe më thonë viza. Ara, plus ja, e barabart me, ra, po mund të jetë faktisht, ra me këtë vizën lartë, edhe pa fetha fare. Ara, plus elif, e barabart, ra, sa duhet ta zgjasim? Sa dy takte, ose sa dy tone muzikore. Dhe këtë në mënyrë të detyrueshme, të detyrueshme, detyrimisht. Kemi përmen shkurt detyrimisht, tash gjatë detyrimisht. Kër është vokal i shkurt, duhet ta lëm të shkurt. Ndërsa kur është vokal i gjatë, detyrimisht duhet ta plotësojmë dy takte ose dy tone muzikore. Është kjo është ajo çka u përmend në lidhje me zanorën e gjatë A dhe me shkaktar që e shkaktojnë, indikator që faktisht e bëjnë zanorën e gjatë A? Po. A jena të gatshëm për me fillu me lexu? Po. Urdhnoj lutem, hajde a marrë rreshtin e parë. Da. Bukur. Za. Bukur. Ra. Bukur. Ze. Shumë bukur. We. Bukur shumë. Masha Allah. Minire. Je. Ne. Be. Ta. Tha. Bukur shumë, Minire. Mund të vazhdash Enes të lutem? Po. Ajde. Me. Le. Ze. De.
بوكر و را نيدا د بوكر ذ بوكر را شوم بوكر ز بوكر و كه نايسن چ ناكا كريونه پاچارسي كه ديشكات پاكوپتوشمه نليدن زانورن جات ا Të dashur shikues, kjo është e tëra në lidhje me zanorën e gjatë A. Ju presim me shkronjat e tjera. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.